Pesë persona janë arrestuar, njëri është në kërkim dërsa një është në paraburgim. Ky është bilanci i aksionit policor i jetë i cili zgjati gjatë ditës së djeshme deri në orët e hershme të mëngjesit të sotëm në Sveti Nikoll, Shtip, Manastir dhe Shkup. Gjatë ditës së sotme para në konferencën e sotme për shtyp ministri i Punëve të Brendshme Mitko Čavkov, deri te Prokuroria Publike Themelore për përndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit, do të shtrohet padi penale për shkak të dyshimit për vepër të kryer penale, prodhim të pa autorizuar dhe lëshimi në qarkullim të drogave narkotike, substancave psikotrope dhe prekuresorve. Nga bastisjet e kryera, të pes persona prej të cilive të tre organizator dhe dy ndërmjetës, janë gjetur dhe janë marrë gjësën dhe dhe mjetë për komunikim të cilët do tjenë lënë të analizave dhe ekspertizave shtesë. Nga ullumtimi kriminal diga janë fituar një rrisë tre persona të moshës 35, 38 dhe 22 vjeqë nga koriku i vitit të kaluar, deri në qërëshor të këti viti kanë organizuar një rjetë të shqitësve dhe ndërmjenësve dhe kanë angazhuar më shumë persona për bartjen dhe shqitjen e drogës dhe substancave psikotrope, tha Qafkov. A i theksoj se përshka të karakteristikave të grupit kriminell për të cilin egzistojnë dyshime se ka shkall të lartë të ndikimit korruptiv dhe lishmëri të fuqishme të brëndshme të institucioneve kompetente. Do të vazhdojnë me ullumtim me qëllim që të sigurohen dëshmi materiale shtesë dhe identifikimin e personave të tjerë, ndërsa njëherësh në mvizoj vazhdojnë edhe ullumtimi financiarë. Deri më tani, teksoj Ministri Qafkov në kuadrë të ullëmtimit kriminal diga gjatë vitit 2015 dhe 2016, janë përndjekur penalisht dhe janë privuar nga liria gjisejt 30 persona. Më pas është paracitur një inspektori policis, prokurori publik dhe një drejtori një spitali të përgjishëm të gjithë nga manastiri. Si shë sjaroj Ministri Qafkov, hullumtimi diga është në kuadrë të këti aksioni operativ rjeti për shkatrimin e dilerve të drogës të cilët veprojnë në nivel nacional dhe ndërkomtarë. Kjo lëmtim ka filuar në vitin 2015, ndërsa është në drejtim të zbulimit të ekipit të organizuar kriminerit cili ka vepruar në nivel kontar dhe ndërkontar në kryurën e veprave penale me kontrabandim me drogë, ndërsa informacionet e fundit zbuluese kriminale. Potencojë Qafkov tregojnë edhe për ndikimin korruptuës në strukturat të caktuarat të policisë dhe gjycisë.